Horoskopi për ditën e enjte 6 janar 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian paolofox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Dashi, kjo enjte po ju shkakton shumë pasiguri dhe mendja juaj nuk po funksionon siç duhet për të gjykuar në mënyrë objektive situatat dhe njerëzit përreth jush. Nga ana tjetër, megjithatë dita favorizon vendime. Demi, mundësitë e nesërme janë të shumta dhe ju duhet t'i njihni dhe vlerësoni si duhet. Shumë çështje që ishin të lëna pezull tani do të vijnë në lëvizje dhe do të përjetoni momente kënaqësie me zhvillimet e ardhshme. Binjakët, nesër keni rregulluar shumë çështje, do të keni forcën e nevojshme të brendshme për të korrigjuar shumë të këqija që ju shqetësojnë. Ju duhet të tregoni një frymë diversiteti në mënyrë që të lëvizni siç duhet. Gaforrja. Stresi që keni ndjerë kohë të fundit ju ka larguar nga orari juaj dhe ju ka çuar në lëvizje të mërzitshme që nuk kanë asnjë efekt. Kjo e enjte është një ditë e mirë për t'u qetësuar dhe për t'i parë gjërat realisht. Luani. Mos lejoni që situatat e të kaluarës t'ju fusin në mendime. Ju mund t'i diskutoni me njerëzit tuaj dhe t'i nxjerrni anën më të mirë. Në nivelin profesional ju keni shumë potencial dhe ju duhet të shfrytëzoni sa më shumë. Do t'ju paraqiten mundësi shumë të mira për të përfituar. Virgjëresha. Më mirë nesër të lini më njanë ndjeshmërinë tuaj dhe të mos i kushtoni shumë vëmendje komenteve pas shpinës. Ka edhe njerëz që ju vlerësojnë dhe admirojnë. Përqendrohuni në pozitivitet dhe merrni situatën në duart tuaja. Peshorja. Kjo e enjte është një ditë e mirë për ju dhe nga mëngjesi do zbuloni se gjendja juaj do të jetë e këndshme. Në përgjithësi do të keni mundësi të përfitoni nga shumë mundësi dhe të lëvizni pa probleme në çdo vështirësi që mund të shfaqet. Akrepi. Nesër është një ditë e shkëlqyer që favorizon planet tuaja dhe ju jep mundësinë të kërkoni me ndershmëri dhe vendosshmëri çdo gjë që dëshironi. Mos lejoni që asnjë mundësi t'ju kaloj pa përfituar. Shigjetari. Të dashur shigjetar, gjithçka mund të ndodhë nesër nëse nuk jeni të kujdesshëm. Sot priten probleme në profesion, prandaj jeni të kujdesshëm. BRICJAPI. Disa nga planet tuaja mund të mos shkojnë ashtu si të dëshironi, por mos u dorëzoni. Gjithmonë mund të bësh më mirë. Në tensione që mund të shfaqen, këshillohet të mbani një qëndrim neutral. Ujori. Gjendja dhe dëshirat tuaja emocionale bëhen përparësi kryesore në hierarkinë e detyrimeve këtë të enjte. Interesi juaj mund të jetë më i përqendruar në bërjen e planeve ose vendosjen e bazës për disa nga qëllimet tuaja të vjetra. Peshqit. Gjëra do të qetësohen për ju nesër. Kaloni ditën tuaj duke biseduar për të thjeshtuar jetën tuaj të përditshme dhe kushtet që e bëjnë më të vështirë për ju.